këtyre pyetjeve në fakt të fundit të cilët I patëm edhe tek kronika që e kemi realizuar, sigurisht që do të mundohemi të përgjigjemi së bashku me profesor doktor I psikologjisë Lulzim Murtezani, të cilin tashmë e kam këtu në studio për ta diskutuar këtë temë. Profesor, mirë se erdhët, faleminderit shumë që jeni pjesë e emisionit Prizma. Mirë se u gjeta, ju përgëzoj për këtë temë e cila është me vërtet aktuale kohës të fundit. Shumë e vërtet në fakt, mbase pak flitet ose ne nuk e shohim ndonjëherë atë presionin që na bëhet ose që ju bëhet të rinjve, megjithatë çdo ditë më shumë po ndjehet. Më thoni pak si mund ta përcaktojmë pak a shumë termin, çfarë mund të themi për këtë term, presion për sukses, çfarë nën kupton? Do të thonë një shumë mirë të përshkruajtët paraprakisht çështjen e presionit. Janë rrethanat, janë pritshmëritë, janë kërkesat, janë krahasimet, të cilat I imponohen të riut ose të rive, të cilat e nxjerrin jashtë lëkurës së tij ose te kalojnë kapacitetin e tyre mendor, intelektual dhe emocional. Te kalojnë veten e tyre, identitetin e tyre. Në këtë mënyrë, për shkak të këtyre kërkesave, I riu dhe I reja do të përjetojë, do të interpretojë si një lloj presioni, shqip, trysni. Dhe këto trysnit janë anekand, sidomos në përditshmërinë tonë, në përditshmërinë e teknologjisë, në të cilën gjithmonë të rinjt përballen me sfida, me strese, me kërkesa, me pritshmëri të tjerëve, të cilat I detyrojnë her pas herë që të bëhen konformist, të nështrohen atyre, megjithatë duke shkaktuar gjithmonë pakënaqësi, duke shkaktuar gjithmonë pasiguri, fatkeqësisht dhe ndonjëherë dhe me dëmtime dhe me të rënda në shëndetin mental të tyre. Shumë e vërtet në fakt, sepse kjo ndikon direkt edhe në shëndetin mental. Pse gjithnjë më shumë të rinjt duan që të arrijnë sukses sa më herët? Nëse më vonë ka qenë, nëse më herët në fakt vitet më të hershme ka qenë që hap pas hapi është arritur suksesi, tash të rinjt duan që çdo gjë të arrijnë sa më herët sepse ju duket sikur po ju humbet koha, sikur po ju ik koha. Do të thonë, është në pyetje edhe ajo karakteristikat e gjeneratës Z që quhet është, apo të rinjt të cilët janë të lindur në kohën e internetit. Ne e dimë sot, për shembull, në çdo hap teknologjia I shoqëron të rinjt dhe një shkaktar shumë I rëndësishëm I cili ushtron presion të vazhdueshëm ka të bëj pikërisht me përdorimin e teknologjisë, do të thonë interneti, smartphonat apo përdorimi I tyre dhe njëkohësisht ajo që themi rrjetet sociale. Kjo është një karakteristikë e re, e cila nuk ishte në të përgjigjen pyetjes suaj, që nuk ishte karakteristikë më herët, para shumë dekadash. Dhe tani, në këto rrethana, do me thënë të rinjt I ekspozohen, të rinjt përjetojnë një lloj stresi I cili është stres virtual më shumë ta quajmë. Dhe në këtë mënyrë, unë mund të filloj disa, shkurtimisht, vetëm disa rrethana, të cilat ju I përmendët më herët, megjithatë dua t'i plotësoj. Do me thënë, kur në rrethana familjare, kur prindërit, për shembull, I drejtohen djalit të tyre ose vajzës, me pritshmëri, me krahasime, të marrësh nota kështu, të mësosh një kurs, për shembull të mësosh gjermanishtën ose matematikën, sepse të duhet në të ardhmen, sepse do duhet të shkosh ndoshta në Gjermani dhe gjëra të tjera, ai nuk e do gjermanishtën. Nuk ka kapacitet për matematikën dhe gjëra të tjera. Në gjitha këto rastet, pra vijnë shprehje si ai do ta përjetojë si trysni. Dhe kështu prindërit vazhdojnë në këtë mënyrë, por kjo trysni nuk përfundon vetëm në familje, kjo vazhdon edhe në shkollë. Moshatarët lloj trysni, pra u bëjnë shokëve të tyre, duke pasur parasysh situata në të cilat për shembull u imponojnë rregulla, pinë një cigare, për shembull pinë një cigare siç e pinë të tjerët, apo tani në këtë dilemë çfarë do të bëjë riu, do ta refuzojë një kërkesë të tillë dhe do ta braktisë grupi apo do të vazhdojmë me të vetën, dhe këtu është këto dilema gjithmonë I përjeton si trysni. Kështu ndodh në shkollë, për shumë aktivitete. Ne kuptojmë se si ndonjëherë të rinjt dhe të rejat faktikisht dalin ose ndryshojnë, devijojnë nga ajo se si edukohen familjet e tyre. Do të thonë, moshatarët ndikojnë me trysnitë e tyre. Njëkohësisht në të rinjt me presion kemi raste të ndryshme, të cilat kanë të bëjnë me atë jetën e përditshme dhe kështu me radhë.
Po, shumë e vërtet në fakt, sepse ky presion, po thoni që vjen edhe nga familja dhe nga shoqëria, po sigurisht edhe nga krahasimi që në fakt e bëjnë me të tjerët ose na bëjnë të tjerët me të tjerët, le të themi. Po si mund të gjendet mbase një pikë kryesore që të mund t'i shmangim këto, pra ta kemi edhe atë edukatën që e marrim prej familja, por që të përshtatemi edhe në shoqëri, sepse ndonjëherë nëse familja na thot atë që e përmendet si shembull, nëse familjarët na thonë mos pi cigare, shoqëria na thot pi cigare, nuk dim a ti përmbahemi pjesës që na ka thënë familja apo të përshtatemi në shoqëri. A duhet domosdoshmërisht t'i bëjmë gjërat për të përshtatur në shoqëri, apo thjesht duhet të vazhdojmë me atë tonën që ne kemi ashtu siç jemi edukuar dhe të gjesh shoqërinë që të përshtatet dhe jo të përshtatesh në shoqëri. Do të thënë padyshim këto janë dilema të vështira. Gjithmonë duke përjetuar këto konflikte se si të veprojmë në përgjithësi. Mund të them që kur bisedojmë për presionin, përmendat çështjen e asaj se si prindërit zakonisht bëjnë gabime derisa u diktojnë fëmijëve të tyre çfarë arritje, çfarë suksesi, çfarë nota, çfarë fakulteti do të kryejnë, apo si do të orientohen. Por njëkohësisht këtu është shumë duke injoruar kapacitetin e tyre, aftësinë e tyre. Por njëkohësisht unë këtu më lejoni që të them se ndonjëherë ky lloj presioni është edhe i dyanshëm, ose nga ana tjetër, kur të rritë për shembull i bëjnë presion ndaj prindërve në kuptime të ndryshme. Për shembull, do mi blesh këto atlete të këtyre brendeve, veshmbathë brendeve të shtrenjta, pa marrë parasysh a ka mundësi prindi apo jo. Do ma blesh iPhone-in 15-16, pa marrë parasysh apo jo. Dhe gjëra të tjera, për shembull, dhe kjo është një lloj trishnie, apo ka raste të cilët të rrisë, sidomos kohës fundit, është një dukuri interesante, hynë në dhomë, izolohet në dhomën e tij dhe vazhdimisht në internet, në rrjetet sociale, dhe asesi të komunikoj me prindërit e tyre për të bërë detyrat të cilat edhe ati i takojnë, përgjegjësitë e tij. Do të thënë, ky është një lloj presioni. Një presion tjetër është interesant, ajo që ju nuk e përmendat, ajo kur kemi të bëjmë, kur vetes tonë i bëjmë presion. Dhe kjo është shumë problematike. Përdoret një sinonim i presionit në këtë rast, të themi kur e sforcojmë vetën tonë, sforcimi, do të thënë, për trup, përmendet më herët kemi trup të bukur në palestër, ushtrime të mëdha, por për te ekstreme, pa kontrolluara, ose kur me çdo kush mundohemi që të lëmë imazh, të krijojmë imazh të mirë para të tjerëve, ose të arrijmë sa më shumë rezultate dhe kështu me radhë, në këtë mënyrë ne e sforcojmë veten tonë. Kjo është presion, padyshim. Kjo na dëmton të gjithëve. Dhe kur flasim për këto trysnit, presionet të cilat bëhen, mendoj se është po ashtu me rëndësi të përmendet ajo që presionet janë karakteristike edhe nga atë përmenda nga bashkëmoshatarët, nga moshatarët. Pastaj presionet është një karakteristikë interesante që ka të bëjë me jetën moderne, apo sepse në rrjetet sociale të rit, të rejat, tani krijojnë modele të reja, kontaktojnë me modele të reja të komunikimit, stile të reja, përvoja. Mjetet e informimit dhe interneti në përgjithësi, inteligjenca artificiale nuk ka vetëm anë negative, ka edhe anë pozitive, për shembull me ato që krijojnë tani vendet pune apo përfitime dhe gjëra tjera. Por përkundër kësaj, mjetet e informimit nëse pranohen në mënyrë jo të arsyeshme, ato mund të shkaktojnë të i riu, të një vajzë, të një djalë, atë versionin vizual, versionin i cili është internetit, apo dhe në këtë mënyrë një vizion jo i real të vetës së tyre. Dhe tani, t'i kthejmë asaj pyetjes suaj, lidhur me atë se çka ne mund të bëjmë, si mund të veprojmë, ekzistojnë rekomandime të ndryshme. Por numër 1 bazik rekomandim është që prindërit t'i kushtojnë vëmendje të ndajnë kohë, komunikojnë me djalin, me vajzën e tyre, të komunikojnë me atë që me çdo kusht apo t'ia theksojnë, të përgatisin skenar të bashkëbisedimit, të lojës, për shembull të mësojnë vazhdimisht, të mësojnë që ta edukojnë fëmijën që ndonjëherë të thotë, jo, kështu unë mendoj se nuk është në rregull. Jo në këtë mënyrë, edhe të pyesin si do të ndihesh kur dikush të ofron, për shembull, ka raste kur vazhdimisht provokohen të rritë apo do shkojmë në aheng, sepse do pihet alkool, por pinë të tjerët, gjithë të tjerët pinë, pse edhe ne mos pimë? Si duhet ti të reagosh në atë moment? Apo si duhet të gjesh arsye?
që mos të nështrohesh kërkesave të kësaj natyre, ose studentët, në provim, do të kopjojmë, se kopjojmë të gjithë, pse të mos kopjosh edhe ti. Si të ndodhë që në to raste i riu të përgatitet, apo të përgatitet që të i refuzoj këto kërkesa, këto tristëni, dhe të kryesore të niset në basa asaj si ndjehet ai më mirë. Dhe kështu dialogu duhet bëhet prind, fëmijë, me arsyetime, me argumentime, me dialog. Shumë e vërtet në fakt, sepse shpesh ndodhin këto gjëra që për të përshtatur dhe për të bërë pjesë e një ambienti apo një shoqërie, bëjmë gjëra të cilat mbase ne edhe nuk duam t'i bëjmë, po që në një farë mënyre detyrohemi në thojza, sepse nuk na detyron askush, po ai presioni në fakt. Por dua të t'ju pyes, a mendoni se të rinjt sot rriten edhe me bindjen se vlera varet shumë prej suksesit edhe arritjeve që ke në jetë? Dhe me thënë, vlera si person arritet shumë edhe prej suksesit se sa ke arrit. Je i vlerësuar nëse ke arrit diçka në jetë, qoftë në profesion ose në diçka tjetër. A mendoni se rriten me këtë bindje të rinjt sot? Do me thënë, ajo që ka të bëjë me jetën e përditshme, mënyra si edukohen fëmijët, çfarë kulture promovohet, mënyra gjatë edukimit, sidomos kohëve të fundit, një emërtues i kësaj fryme të re të edukimit është pikërisht ajo që themi fasada e jashtëmja, ajo që themi postimin Facebook, apo arritjet në shumë sfera dhe gjëra të tjera, dhe me çdo kusht arritje. Por këtu te arritjet diçka mungon, sepse nuk theksohet se tregues i arritjeve është edhe siguria shpirtërore e dikujt, gjetja e vetës së tij, dhe kjo është arritje, stabiliteti emocional, apo qetësia shpirtërore, karakteri i fortë, dhe këto janë arritje. Dhe këto nuk janë arritje vetëm materiale, siç sot theksohet, apo në jetën e përditshme, parat, privilegjet dhe pasuria në përgjithësi. Atëherë, sinonimi i arritjeve është ajo që pasuria materiale, sinonimi ose emërtuesi treguesi i arritjeve është, domethënë, një privilegj, një status të lartë shoqëri dhe gjëra të tjera, në cilat ne shumë mirë i dimë. Megjithatë, nëse në këtë mënyrë vazhdon kjo rrymë, vazhdon kjo frymë e edukimit të rive, me siguri që identiteti i tyre për të ardhmen dhe planifikimet e jetës së tyre dhe mirëqenia e tyre shpirtërore do të jetë vazhdimisht jo stabil. Shumë e vërtet. Unë dua ta theksoj se ka raste për shembull që e përmendët edhe më herët në rrjetet sociale, ne shohim gjithmonë sukseset ose jetën luksoze të një njeriu, por asnjëherë nuk e shohim atë prapaskenën se çfarë ka bërë ai person për të arritur aty ku është, mbase vështirësitë që ka pasur për të arritur aty ku është, dhe shpesh të rinjt mendojnë që nëse edhe unë e bëj këtë jetë luksoze, ta zëm ka shkuar dikush në pushime, do shkoj edhe unë në pushime, dhe pastaj i publikojnë në rrjetet sociale, mbase është një kënaqësi e momentit, por çfarë ndodh në momente më afatgjate kjo, kur ato në moment mund të ndihen të plotësuar sepse kanë arrit atë që e kanë parë te dikush tjetër, megjithatë nuk besoj që është ajo që i përmbush, sepse e kanë arrit vetëm atë që e ka arrit dikush tjetër, por jo identitetin e vet edhe suksesin e vet. Padyshim, nëse ne kemi parasysh atë çka ndodh në jetën tonë të përditshme, atëherë ju keni shumë të drejtë me këtë konstatim, dhe them se problemi kryesor është nderuar këtu, se shprehja krahasim. Dhe tani zakonisht prindërit krahasojnë kur flasin me fëmijët e tyre, të bëjë si ai, si filani kështu dhe gjëra tjera, në shkollë po ashtu modelet. Krahasohemi gjithmonë me të tjerët. Psikologjia na mëson diçka, edhe neve, edhe juve, edhe gjithë të tjerëve, që krahasimi është në rregull, por krahasim jo me të tjerët, saqë të krahasohemi me veten tonë, të krahasohemi me të kaluarën tonë, kush kemi qenë të kaluarën, si jemi tani, sepse shumë me të drejtë përmendet, nëse ne vetëm referohemi të tjerëve, apo ne nuk kemi njohuri në çfarë mënyre, çfarë përvoja, çfarë sfida kanë kaluar ato, dhe nuk është e njëjta gjë, nuk mund të ndodhë në botë, në jetë, që të njëjtën gjë edhe ne ta bazuar vetëm në ato se çka mërin ato.
Shumë e vërtet, sepse mendoj që ndodhe dhe humbja identitetit. Dua të flasim edhe për këtë pjesë, dhe më thënë që të rinjt shpesh janë konfuz se kush janë, çfarë duan nga jeta. Bëjnë atë që mbase ju është thënë, shiko, vazhdoj këtë rrugë se me këtë rrugë do jesh i suksesshëm, por që në momentin që e vazhdojnë atë rrugë e humbin fare identitetin e tyre dhe personalitetin e tyre, për shkak se nuk ka qenë ajo që thellë brenda vetes e ka dash. Çfarë ndodh në këto raste, si ndikon edhe nga ana psikologjike, pastaj për të riun, që mbase mund të jetë edhe shumë rëndë edhe vonë për ta marrë veten. Vonë nuk është asnjëherë, por që mund të jetë shumë vështirë për ta marrë veten, pasi ka zgjedhur të shkojë në një rrugë që e kanë drejtuar të tjerët dhe jo vetë. Ashtu, koncepti i identitetit identitar ka të bëjë të rritë, ka të bëjë me vetëdijen e tyre se kush janë, si janë, çfarë arrin në jetë, koncepte për të ardhmen, planifikimet e jetës dhe gjëra tjera, mënyrën si adaptohen shoqërisë. Tu është problemi pikrisht në momentin që ne diskutojmë se do të përjetojmë atë veten tonë, egon tonë, apo do të jetojmë në bazë të egove ose idealeve të cilat ne i kemi, ose në bazë modeleve të tjera. Një psikolog, Erikson, ai përveç të tjerash nuk do të hyjë në ligjëratë tani, por ai e përmend rastin e konfuzionit të identitetit, i cili është karakteristik që nga mosha 12 deri në 18 vjet, kur të rrit tani më fillojnë që të eksperimentojnë me role të ndryshme, me ide të ndryshme, me plane të ndryshme, apo për të kuptuar se kush janë jetën e tyre, sepse po ashtu atë që them më herët, domethënë është një dukuri normale të rinj gjatë zhvillimit, është një rezultat i zhvillimit të tyre në moshën e adoleshencës së rinisë, që të parashtrojnë pyetje të llojit kush janë, çfarë identiteti kam, çfarë duhet të ndryshoj në jetë, çfarë duhet të arrijë në jetë dhe gjëra të tjera. Në këtë mënyrë për ta kuptuar jetën e tij. Dhe tash këtu është dilema që është jashtëzakonisht e vështirë. Dilema është që unë do të realizoj pra egon tim, iden time, mendimin tim, unin tim, apo unë do t'i pranoj të gatshme normat e shoqërisë, do t'i pranoj të gatshme atë pritshmëritë të tjerëve, do t'i pranoj të gatshme standardet e tjerëve dhe gjëra të tjera. Dhe këtu shumë raste mund të ndodhë që i riu dhe i reja, nëse nuk kanë për shembull bashkëpunim si duhet me prindërt, me edukatorët dhe kështu me radhë, mund shumë lehtë që të kalojnë në rrugën e të qenit konfuz në identitetin e tyre, madje të pranojnë identitet të rrejshëm, identitet grupe të antarësohen në grupe të ndryshme, sekte, ideologjike, ku ta di unë, dhe njëkohësisht profesionet e tyre të përcaktohen në bazë të normave të tjerëve, dhe jo në bazë të asaj se çka u thot zemra atyre. Dhe kjo është ai problemi shumë i madh. Prandaj them, nëse shkojmë në këtë që dikush ta përjetoj identitetin e tij, ai do të jetë stabil, apo nuk do të jetë konfuz, nëse arrihet ajo që themi dikush nuk e arrin identitetin, shkon në konfuzion, difuzion dhe gjëra të tjera, atëherë të mundshme janë pasiguria gjithmonë në jetë, mos kënaqësia, mos lumturia apo në jetë, dhe e dyta shumë zgjidhje, shumë vendimarrje të gabuara do të bëjnë në jetë, fatkeqësisht, pastaj do të mund që të kyçet në grupe, banda dhe gjëra të tjera, dhe çka është ajo shumë më e keqe është që gjithmonë jetën e tij ai do të jetë i zbrazët, nëse nuk e arrin identitetin e tij ta përjetojë. Kjo është me rëndësi ta përjetosh identitetin tënd, dhe kjo është arritje që biseduam me herët. Pikërisht kjo është suksesi në fakt, nëse ke arrit që ta njohësh veten tënde, ajo është edhe një farë lloj suksesi që mbase të tjerët nuk e shohin, por që mund të jetë sukses për veten tonë sigurisht. Padyshim. Profesor, ne do të vazhdojmë sigurisht bisedën, por tani do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, me njëri kthehemi. Jemi rikthyer dhe vazhdoj të qëndroj me profesorin Ulzim Murtezani, këtu ku flasim për temën e presionit për sukses, gjithashtu edhe kriza identitetit, por do të flasim edhe për vetmin emocionale. Profesor, teksa e mbyllëm pjesën e parë të emisionit, në fakt para se të shkojmë në reklama, folëm për atë që sukses është ta arrish ta identifikosh veten, ta njohësh veten në një farë mënyre. Por dua t'ju pyes sepse shpesh e përcaktojnë edhe suksesin, edhe njohjen e vetes me një kohë të caktuar. Pra, nëse thon njerëzit që nëse nuk e ke njohur veten deri në një moshë të caktuar,
nuk e për ta njohur kur, ose është edhe ky presioni që nëse nuk ke arrit deri në moshën, nuk ke arrit sukses deri në moshën 30 vjeçare, nuk e di a do mund të arrish. Por a është normale për shembull që njerëzit të cilët janë 25 vjeç, 30 vjeç, ende të mos e din se çfarë duan ose kanë menduar që kanë dashur diçka tjetër, por që tashmë kanë ndryshuar mendim dhe të vazhdojnë diçka tjetër, a është normale? Mendoj se është normale për arsye se çdo zhvillim i njeriut ka ritmin e tij. Dhe kemi dallime individuale mes njerëzve. Kemi dallime mbas zhvillimit intelektual mendor, apo jo të gjithë përpara një lloji. Dikush mund të stagnojë. Zhvillimin emocional, po ashtu e njëjta gjë, personalitet. Dhe njëkohësisht, edhe çështjet që kanë të bëjnë me identitetin e tyre, na bëjnë të ditur se nuk është vonë për ndryshime, nuk është vonë për të riformuluar, rikonceptuar idenë për veten, sepse njerëzit kalojnë në faza të ndryshme, në situata të ndryshme jetësore, sepse njerëzit kanë fate, thuhet fate dhe njerëz, fate të ndryshme të njerëzve dhe rrethana të cilat ndonjëherë janë i kundërvihen zhvillimit normal, si moral, si emocional të njerëzve. Prandaj themi që nuk është vonë, por ajo që është më e rëndësishme është të preokupohemi me veten tonë, të ndajmë kohë me veten tonë, si persona, e sidomos kjo gjë është me rëndësi edhe prindërit të ndajnë kohë për të marrë ndonjëherë, për të medituar, për të marrë me veten e tyre, që për të kuptuar ndjenjat, për të kuptuar atë opsionet, mendimet e vetë adoleshentëve, se kjo është një punë shumë e vështirë, sepse ne gjithë përballemi me situata të cilat për të tjerë kemi kohë. Të kujdesemi për punën, të kujdesemi për fëmijët, apo të kujdesemi për ato që kanë nevojë për kujdesin tonë, dhe për kafshët dhe punë të tjera, ndërkësh veten tonë pak e lëm anash. Dhe kjo është problemi, prandaj unë mendoj që kjo është një rekomandim shumë i nevojshëm që të paktën gjithë ty, ne, në përgjithësi, të kushtojmë rëndësi edhe vetes tonë. Dhe kur i kushtojmë rëndësi vetes tonë, ne do të jemi më të gatshëm që të punojmë me të rinjt për arsye se ato kërkojnë durim, kërkojnë tolerancë, kërkojnë mirëkuptim, sepse komunikimi prind-fëmijë shumë lehtë apo mund të devijojë shumë lehtë. Jo rastësisht shtetet e zhvilluara, për shembull në Danimarkë dhe në shtetet skandinave, ka thënë lejohet ka orë të veçantë në të cilin fëmijët, nxënësit apo vetë nuk mësojnë asgjë, por thjesht do të rrëfehen për jetën e tyre, ose nuk është rastësisht ajo që në shumë shtete tani të zhvilluara prindëri është me ligj është vendosur që një ditë pune më pak të shkojnë, por kryesore të kushtojnë dialogut me adoleshentët, me fëmijët e tyre, se nuk është lehtë të bisedosh me të rinjt. Nuk është ajo punë vetëm teorike. Kjo është shumë punë e ndihshme, duhet shumë durim dhe gjëra të tjera. Prandaj unë mendoj që pikërisht kjo mënyrë e trajtimit të rinjve, problemeve të tyre mund të sjellë apo që ato të ulin nivelin e konsumimit të drogës, cigares, apo dhe devime të tjera të tyre. Përndryshe nuk ka ndonjë rrugë tjetër, ndonjë recetë, të themi. Shumë e vërtet, në shoqërinë tonë në fakt është problem sepse të rinjt shpesh nuk e kanë lirinë apo nuk e kanë guximin për të folur me prindërit, për t'i treguar të gjitha problemet që i kanë. Më shpejt mund t'ia tregojnë një shoqes ose shokut një problem që e kanë se sa familjarëve të tyre. Dhe kjo a ndodh për shkak se jemi krijuar si shoqëri që kanë qenë tabu disa tema për të diskutuar, edhe gjithashtu në fakt është një temë që ende vazhdon të mbetet edhe një farë lloj tabuje, është edhe shkuarja në psikolog. Pse ende nuk është normalizuar të shkuarit në psikolog, vetëm e quajnë të shkuarit psikolog vetëm nëse ke ndonjë problem ose ndonjë problem të madh ose diçka. Kur mendoj që në terapist edhe në psikolog është gjë normale të shkohet sepse merr mendime prej një personi të jashtëm për gjëra që mbase nuk ndjehesh rahat për të gjetur diku tjetër. Do me thënë, përmende më parë se sa e rëndësishme është që ti krijojmë hapësirë të riu, të res, të rrëfehet, të shprehet, kudo qoftë nga të rriturit. Unë këtë gjë do të ndërlidhim me atë se tabut ekzistojnë. Nga dokumentet më të vjetra që janë regjistruar shkrimet e para, vërehet ajo ankesa e prindërve se të rit nuk na dëgjojnë, do prishet dunjaja.
por kjo ka qenë me mia vite, por nuk është prish dunjaja. Problemet ekzistojnë, si të tilla dhe do të ekzistojnë, megjithatë mënyra se si do t'i menaxhojmë. Psikologu, psikiatri dhe gjithë të tjerët janë të mirëseardhur si profesionistë për të komunikuar me të rinjt, me të rejet, sidomos gjatë periudhës së përcaktimit të ndërtimit të identitetit të tyre. Dhe mos harroni një gjë, periudha e adoleshencës, prej moshës, duke filluar nga mosha 14 dhe kështu me radhë, është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe shumë delikate, për arsye se në këtë periudhë formohet personaliteti i të rinjut. Më herët kur janë fëmijë ende nuk kanë personalitet të zhvilluar, por tash më fillojnë të krijojnë personalitet. Dhe prandaj, në qoftë se këtu kemi dështime, atëherë mund të ndodhë që një i ri të jetë i preokupuar tepër me veten e tij, me probleme mendore, depresion, ankth dhe çrregulime tjera neurotike, të cilat pastaj kanë koston, kanë çmimin shumë të madh, si për familjen, si për vetë atë, domethënë komunikimi, biseda, kjo është rrugdalja e preferuar. Sigurisht. Këtu në fakt edhe desha ta ndërlidh dhe atë pjesën që folëm pak edhe për e përmenda në fakt në fillim që do të flasim edhe për vetminë emocionale, sepse gjithnjë më shumë jemi të rrethuar me shoqëri, jemi të rrethuar me familjar, por që vërehet gjithnjë më shumë edhe ajo vetmia emocionale. Pse vjen kjo? A vjen nga fakti që çdo kush pret që ne të jemi më të fortë, çdo kush pret që ne të jemi më të suksesshëm dhe askush nuk pret që ne të jemi konfuz dhe t'i tregojmë ato pikat e dobta. Kjo mbase mund të keq përdoren pikat e dobta që i kemi, apo apo ka filluar të mungoj edhe empatia tek njerëzit dhe besimi tek njëri tjetri. Do të thënë, mire përmendet çështjen e vetmisë, unë mund të shtoj që vetmia është, si më thënë, një kërcënim i jashtëzakonshëm për jetën normale të njerëzit. Është vërtetuar që njerëzit që përjetojnë vetmi, edhe sëmundjet e rënda, dhe sëmundjet të lehta, por shndrohen në sëmundje të rënda. Njerëzit që përjetojnë vetmi kanë shumë stres, hormone, të cilat shkatrojnë shëndetin e tyre. Ato janë njerëz, ato janë të moshuar, ato janë të ri, apo të cilët janë të menjanuar, të marginalizuar, fatkeqësisht, sidomos të rrezikuar, të cënushëm janë fëmijët në aftësi ndryshe, të cilët nga të tjerët janë të izoluar, të braktisur, dhe këtu kemi shumë probleme, tani nuk mund të diskutojmë të gjitha ato, por kur them për vetmin, ndonjëherë këtu duhet të fillojmë të mendojmë se vetmia ndonjëherë nuk do të thotë se jemi midis të tjerëve vetëm mos të ndjejmë vetmin. Zakonisht vetmia do të thotë kur jemi larg të tjerëve, apo larg familjes dhe shoqërisë. Po ndonjëherë edhe brenda shoqërisë ne ndjejmë se vetmia ka dimensionin psikologjik. Pra, jemi mes të tjerëve, por ndjehemi të vetmuar. Çështja është këtu se kur njerëzit ndjehen të vetmuar, do të thotë të ndjehen të pavlerësuar, apo ndjehen të jo domethënës, nuk ndjehen të domethënës për të tjerët, për shoqërinë. A shumë më rëndësi është mendimi jonë për opinionet e të tjerëve, sepse jemi qenie sociale, apo? Dhe tani që në raste kur njerëzit përjetojnë vetminë, e cila është ndoshta shumë e fortë te ata, mund të ndodhë, atëherë trokasin shumë probleme në jetën e tyre, duke filluar nga ajo se si njeriu i vetmuar mund shumë thjesht të devijojë në grupe të tjera, të ndryshme destruktive, në banda, apo në konsumim të alkoolit dhe punë të tjera, drogës dhe gjëra të tjera. Vetmia qëndron në prapa shumë sjelljeve devijuese të njerëzve. Shumë vërtet. Duke qenë se folëm për pjesën e presionit për sukses, krizën e identitetit, vetmia emocionale, si mund të lidhen këto të treja bashkë? Këto lidhshmëria e tyre është këtij lloji, domethënë presioni, presionet e ndryshme shkaktojnë te i riu konfuzion për çfarë roli, çfarë identiteti, nuk din si të veprojë. Këto presionet nga prindërve, edukatorëve, presionet nga mediumet, rrjetet sociale, nga interneti, modele të ndryshme, apo dhe ai nuk do di se si të përcaktohet. Kjo gjë, derisa nuk mund ta identifikoj veten e tij, të gjej identitetin e tij, ai do të ketë vetbesim të ulët dhe ai do të ndjehet i vetmuar,
sepse nuk do të mund të arri në atë që t'i plotësoj normat, kërkesat, pritshmëritë të tjerëve, ajo është një rrugë e mirë për ta, për veten time për veten e tij nuk është në rregull, ai nuk do ndjehet asnjëherë i rehatshëm të themi. Prandaj themi që edhe nga ana tjetër vetë fakti që të themi vetmia akoma më shumë nëse njëri e ndjen veten se janë të tepërt, se janë të vetmuar, me siguri që kjo vetmi do shkaktoj edhe diçka tjetër, do shkaktoj që këto akoma më shumë të humbin identitetin e tyre dhe akoma më shumë të ndjehen në trysni. Shumë e vërtet. Kur është momenti ku kjo vetmi emocionale nuk është më kalimtare, por kërkon ndihmë profesionale ose ankthi që kemi brenda vetes që shpesh mbase nuk e quajmë vetëm si diçka kalimtare, se do të kaloj ose depresioni. Cilat janë ato momente kur duhet të vendoset që jo, kjo nuk është kalimtare dhe kjo duhet patjetër të trajtohet në mënyrë profesionale? Në qoftë se kemi parasysh këshillimet e mia që kam bërë me shumë të ri dhe me shumë të reja, rastet konkrete në të cilat të vinë një djalë i ri, moshë 23 vjeç, apo dhe ai ankohet, drejtohet në këshillim të unë, dhe ankohet lidhur me atë se është e pamundur që të vendos për partnerin e tij të ardhshme dhe mes të tjera është më shpalos përvojën e tij në familje, se si çdo gjë nga mami bëhet i shtrohet hazër, themi çdo gjë i shërbehet, apo nga babi, nga mami, kryesore që ai mos përballet me problemet. Shikoni çfarë praktike e gabuar në të cilën prindërit shpesh herë mund të gabojnë duke i servuar çdo gjë të gatshme fëmijës. Apo ndërkaq ajo mund të ndodhë që të ketë edhe probleme të kësaj natyre, kur për shembull i riu ose e reja kanë probleme në dashurinë, marrëdhëniet e dashurisë me njëri tjetrin, nga një përvojë në të cilën gjithmonë janë mësuar, nga një përvojë narcisoide, cilën gjithmonë janë mësuar që vetëm ato thon fjalën kryesore të janë dominues, dhe këto janë probleme shumë të rënda. Megjithatë, kur është koha, kur është momenti, kur për shembull një i ri dhe një e re apo gjatë kohë është në depresion, gjatë kohë është në konflikt, në kohë relativisht të gjatë, në konflikt me prindërit, me moshatarët, apo fillon të izolohet, nuk komunikon, nuk paraqitet telefon, mesazheve dhe punëve, dhe i bie energjia, humori, ndjenja e humorit, apo nuk është disiplina për punë, motivacioni mungon tërësisht. Në këto raste, domosdoshmërisht duhet që të ndërhyjet. Sigurisht. Profesor, duke qenë se jemi nga fundi, unë dua t'ju pyes edhe diçka, domethënë edhe një qoftë edhe si një mesazh, por edhe ajo që duhet të normalizohet edhe t'i shprehim emocionet. Kur nuk jemi emocionalisht mirë, ta tregojmë që nuk jemi mirë, sepse edhe kjo po shihet që në shoqërinë tonë nuk ndodh shpesh. Pra, të rinjt mund të kenë probleme, nuk ndjehen emocionalisht mirë, por asnjëherë nuk e tregojnë. E fshehin brenda vetes dhe kjo mund të ndikojë pastaj edhe nga shëndeti edhe fizik edhe mendor. Asnjëherë nuk mund të jesh stabil i baraspesh shumë, në qoftë se ti ka përdiq shumë gjëra, gëlltiti shumë gjëra dhe nuk i shprehesh ato padyshim. Domethënë, shprehja e emocioneve është çelësi për shëndetin mental të një individi. Jo rastësisht edhe në edhe psikiatrët, edhe psikologët, kur trajtojnë një klient, kryesorja është që të kuptojnë emocionet, të shprehin emocionet e tyre. Dhe kur rrëfehemi emocionalisht e dikush, atëherë një barë e rënd do të largojmë nga një peshë të rënd, do të largojmë nga trupi jonë. Duhet të them që kultura jonë duhet të mësoj, edukimi duhet të promovohen në shkolla, duhet të promovohen shkallësi sociale, emocionale, përmes të cilave nëpërmjet lojës dhe nëpërmjet dialogut, nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme, fëmijët të rit të edukohen që t'i rrëfejnë emocionet e tyre, ndjenjat e tyre. Nuk është punë e lehtë, por mund të arrihet. Sigurisht, por sa mendoni që shkollat tona janë duke shkuar në drejtim të saktë, le të themi, në këtë aspekt? Problemi është ajo që
Shkollat janë shumë përballen me sfida shkolla jo moderne, për arsye se sistemi edukativ, sistemi arsimor është ai që ekzistonte që më herët, ka ndryshime, inovacione. Megjithatë, nuk shkon në përputhje me teknologjinë informatike dhe këtu kemi shumë probleme sepse fëmijët në një farë mënyrë nxënësit që nga mosha e re apo kanë shumë informacione, kanë shumë njohuri, apo kanë shumë shkallësi, të cilat janë monotone në shkollë. Ajo që është me rëndësi në shkollë nuk punohet në atë drejtim që si të përdoret interneti, si të kyçemi, si të pranojmë informacionet, lajmet, si të kuptojmë cilat janë të vërteta, cilat janë të rrejshme, apo informacionet, si të mos bëhemi pre keq informimeve dhe gjëra të tjera kryesore, si të mos lejojmë që dikush të na manipulojë. Kjo pyetje nuk sot në shkollat tona nuk aktualizohet. Dhe unë mendoj se kjo është shumë kryesore. Pra, ti aftësojmë të rritë në shkollë, që mos të bëhen viktim e manipulimeve, larjes e trurit, hakerimeve dhe gjëra të tjera. Sigurisht, kjo është shumë e rëndësishme, sepse nëse arrihet kjo, pastaj arrin edhe gjithat probleme tjera mbase që i kemi si shoqëri, që janë të shumta, për të cilat me ju si psikolog dhe si profesor doktor, besoj që ka shumë për të folur, megjithatë jemi në fund të emisionit dhe unë ju falenderoj shumë, ka qenë një bisedë mjaft e fryqme dhe shpresoj shumë që në të ardhmen sërish ju kemi për të trajtuar tema të ngjashme, sepse mendoj që janë tema të cilat gjithnjë më shumë duhet të diskutohen, qoftë në shkolla, qoftë në mediume, pra janë tema që sa më shpesh trajtohen mbase aq më shumë edhe vetëdijsohemi edhe ne pastaj edhe për ta marrë seriozisht edhe këtë pjesë këto që sapo i tham. Kështu që profesor, faleminderit shumë edhe një herë për këtë bisedë. Ju falenderoj edhe juve dhe ju uroj sukses. Shumë faleminderit.